Gjatë ditës së sotme, qyteti Durrësi do të ketë probleme me furnizimin me ujë të pishëm. Ndërmarrja e sjelljes kanalizimeve njofton abonentët se operatori i sistemit të transmetimit ka ndërprer energjinë elektrike në dy stacionet e pompimit në Fush Kuqe dhe Fush Milot nga ora 9 deri në 16, pasi është duke kryer punime në linjat e transmetimit. Për këtë arsye, e gjithë zona e Durrësit mund të ketë probleme në furnizimin me ujë të pishëm. UKD kërkon mirëkuptimin e qytetarëve për këtë situatë të përkohshme, shkruhet në njoftimin zyrtar të këtij institucioni.